Tani shikues është momenti pra që të nisi përgatitjen e recetës për ditën e sotme, një recetë fantastike, e thjeshtë, e shpejtë, e shishme, e shëndetshme. Ju pëlqen fëmijëve, ju pëlqen të gjithëve. Kujt si pëlqen pula, a? Pra do të përdorim mozzarellën, parmezanin, kemi majdanos, kemi thërmia buke, kemi miell, vez, kemi salcë domateve me pulën më të mirë vendore, a? Vendore, po thon, po ja, kemi fri antibiotik. Nga perutnina Ptuj. Që mos ta pëllujem drasën, ta vendosim këtë letër, pasi që copzat e filesë të pulës, përveç që do t'i prejmë dërmjet, pasi edhe ato do t'i vrasim me qekeq. Tani, do t'a vrasim pulë. Tashmë pulën e kemi gati dhe vazhdojmë procedurën tjetër. Mos harroni shikues subscribe që ja anës në YouTube, follow, like në Facebook dhe Instagram. Tani, i kemi pra tre vangla. 1, 2, 3. Ja. Fillimisht do t'i marim 2 vez. Ja, kemi 2 vez. Kemi krip. Kemi piperzi. Ta një ta tundin vezën. Ja, shto. Ok, veza është gati. Tani, do marim miell të bardhë. Përsëri, krip dhe biber të zi. Dhe biber të zi edhe në miell. Ja kështu. Ta përzijem. Ja kështu. Ok. Tani, në vanglën e 30 fundit, do të vendosim thërmia buke, ja kështo. Kemi djathin më të mirë grana padano, të grira, parmezan, ja. Dhe majdanoz. Tashmë kemi një tuf majdanos, disa fije do t'i ruaj për ma vonë për dekor. Majdanozi është gati. Ja. Tani, tek thërmijat e bukës dhe parmezani, do t'marim kështu. Ja. Vendosim ja kështu. Pjesën tjetër do t'a ruaj për dekor ma vonë. Ja. Të gjithë masën t'a përzijem kështu. Ja, pra, gati. Kemi nga vaj flojl rapeseed oil dhe lule djeli. Për mua lule djeli, a? Fërtirja në është nëzë. Do të vendosim pak më tej për vaj që pulla të zhytet mirë e mirë. Ja, kështo. Të konsumojmë produkte vendore, pra. Këtu kemi mozzarella nga Coti Kosmonte, do t'a bëjmë në rende, sepse do t'na nevojitet më vonë. Super, super djatë. Edhe pizza me mozzarella, e me domatina, edhe me borzilok të freskët, s'ka ma mirë. Edhe në pull kjo, ka me shkri pullën. Ta është momente për pjekjen e pullës. Ja, kështo. Ta ngjyem mirë e mirë në miell. Ja, kështo. Tani në vez. Dhe tek thërmijat e bukës full me parmezan. Ja, kështo. Ja.
Ia shikos. Ok, vazhdoj përsëri e përsërise. Ja, kështu. Keni me ushkri shikues, ha? Ok, ja edhe një herë kështu. Ta kthejmë një herë këto mos na digjet. Tash mund ta kombinoni anash me orez, me patate, dhe një salat lehtë, pse jo edhe pasta. Ja. Ha? Ta ma në shkuq. Ja, kështu. Një. Ja, pra shikues, ta e mirë ngjyra. Çfarë shije. Peshoj që s'ka me na nxon këto, kështu që to po e largoj. Ta provoj pak. Wow. No comment. Po ja japë edhe kolegut. Provoj. Haje, haje, jo t'ja është. Shumë e mirë. Shkojmë pra, wow. Gishtat keni me i lëpi me këtë recetë. Tani, kemi pire nga salca e domatës që kemi nga Kosmonte. Castello për shuna, kështë tjela. Ja, do të vendosim të kësë cila nga pak. Ja, kështu. Të kësë cila do të vendosim mozzarella, që e kemi bërë në rende më herët, ja kështu. Dhe, përveç mozzarellës, sipër, edhe pak nga parmezani, ja. Ska me parmeza. Ja kështu. Dhe, për 6-7 minuta, thash, në temperaturë prej 180 gradë, sa me u shkri djathe edhe ma ndej keni me u shkri edhe ju kur ta pregatit ne. Wow! Të farën, pak ma e madhe. Wow, ja që rësa këza. E lëmë vjera për ty. Lëmë vjera për mu, lëmë të për mu.